Kreu i Partisë Demokratike ka komentuar qëndrimin e grupit parlamentar të kësaj force politike përballë Altin Dumanit. Ndjekim Sali Berisha. Partia e Krimit, deputetët e saj, duhet trokitë ndjenë unison heroin e tyre Altin Dumanin në parlament. Deputetët e opozitës i bën autopsi skrapit të partisë dhe Dumanit, kreut të tij, me pyetje gozhduese, fakte, argumenta dhe dokumenta zyrtare të pakundërshtueshme. Qytetarë shqiptar pan tek ai një militant fanatik të verbër, një hakmarrës primitiv, një peng të krimeve të tij